Më shumë se kushdo për lumturi në fund vit kanë nevoj fëmijet jetim dhe nënat e tyre që me aq shmunde e sakrifici rrisin pa u dorëzuar, por duke rritur e arsimuar me shumë dinjitet. Për këto shtresa të shoqërisë pas ditën e kësaj të hënën në qytetin e Fushanzit, shoqata shpresa e sapo krijuar nga zonja Ajshe Cufaj në bashkëpunim me shoqatën kombëtare të jetimve dhe kishën kristiane Fushanrës organizua një veprim të ri festive. Fëmijët jetim dhe nënat e tyre në Fushanrës i kanë përshëndetur më pas zonja Cufaj, kryetare e shoqatës Shpresa, si dhe kreu i shoqatës së fëmijëve jetim të Pukës Bashkim Zenune. Është një kënaqësi që sot kalojmë këtë mbasdite të këndshme me ju nana dhe me ju fëmi. Shumë aktivitete janë bërë për ju pa kush është kujtu. Sot jemi mbledhur që t'ja largojmë sa do pak streset, të kënaqeni edhe ju. Në këtë fundviti, për ju ka menduar shoqata e jetimve Pukë, ka menduar shoqata Shpresa, ka menduar njëkohësisht edhe kisha kristiane, Fushars. Besoj se jemi të kënaqur, besoj se do ta kalojmë mirë, besoj se diçka do bëjmë për ju. Ju përshëndesim, shumë faleminderit për gjithmonë. Përshëndet vitin e ri, suksese, shpirtin e familjes tuaj. Ne më të shësatë së kontratë të në Shqipëris, ju uroj edhe një jetë zorë, gjithashtu. Përshëndes organizatorë e i takimi, Susa Ojshën, falenderojmë kishën kristiane dhe shësatën Shpresa për mbështetjen dhe për kujdesin që kanë tërbu për këtë shtres nevojë se që janë vitë jetë. Edhe një jetë zorë dhe përshëndet për një dhe tuja, sukseset shkollë. Në përfundim, fëmijët jetim në Fushanrës kanë marrë nga tre pako dhurat, një nga shoqata kombëtare e fëmijëve jetim, një tjetër nga shoqata Shpresa, si dhe një pako me dhurata nga kisha kristiane Fushanrës.